Ngjarjet misterioze shpesh fillojnë në ndritën vezulluese të anës dhe sonte nuk bën përjashtim. Ajri ishte I dendur, sikur të ishte gëlltitur nga njerëz I rafërt. Përpara se klithma rënqetëse e Karmit të çante natën. Ah! Është një mak. Të nesme në mëngjes, duhet ishte një rast I rëndësishëm. Karmi, a je mirë? Nuk ndihesh mirë? Nuk e di, thjesht ndihem e shteruar, plotësisht nga energjia. O... Sindroma para datëlindjes ndoshta, sa e çuditshme, gjërat filluan të përmirësoheshin, kur u derdhën urimet e miqve të tyre. Ata ishin ata që Karmi kishte mbështetur gjithmonë gjatë të gjithë viteve. Hey, Kebi, a mund të më ndihmosh me këtë? Misia e tyre kishte zgjatur për 15 vjet, që nga dita kur Karmi u adoptua në familjen e Kebit si fëmi. Përveç datëlindjes së Karmit, kishte edhe një tjetër ngjarje të rëndësishme. Ky është Alan Helsing, një mik I ri në komunitetin tonë. Ju lutem ndihmojeni atë të gjithë. Alan, mund të ulesh. Oh, pran Karmit. Përshëndetje, unë jam Karmi. Përshëndetje, unë jam Karmi. Përshëndetje, Alanit e tronditi mendjen e Karmit. Më falni mësuese, a mund të dal jashtë? Çfarë po ndodh me të? Duke parë mrapa, fytyra dhe sytë e Karmit dukeshin krejtësisht normale. Mësuese! Do shta mësuesja kishte të drejtë, duhet të jemi privuar nga gjumi. Karmi, e tërbuar dhe duke mos marë parasysh rrezikun, nxitoi përpara për të ndërhyrë. Oh, ky fëmijë është lodhur me jetën, a? Çuditërisht, krushti I tij nuk I bëri asgjë vajzës imët. Në fakt, Karmi e bllokoi lehtësisht dhe e rrëzoi atë. Ti, si mund të ndodhë kjo? Erdhi mësuesja. Pasi u përball me turmën, Karmi edhe një herë gjeti veten të rrethuar me lëvdata nga turma. Megjithatë, sytë e Alanit mbetën të fshehura brenda tubimit, duke vëzhguar ende në mënyrë të pazakontë. Atë mbrëmje, pasi shijuan një darkë të përzemërt përgatitur nga nëna e Kebit, Karmi dhe Kebi u larguan në fshehurazi për të festuar datëlindjen e tyre. Kjo ishte një traditë e përvitshme për të dy. Gëzuar ditëlindjen Karmi, gëzuar ditëlindjen Karmi. Kush e tha këtë? Çfarë po ndodh? Unë nuk dëgjoj asgjë. Erdhi nga buza e pyllit. Nuk e dëgjon? Për të vërtetuar mendimin e saj, Karmi e udhoqi me vendosmëri Kebin të eton të burimin. Papritur, erdhi një tufë lakurish nate që sidheshin çuditshëm. Nuk e sheh, ata po flasin. Karmi shpjegoi Kebit për ngjarjet e veçanta të ditës. Më vjen keq, Karmi,
Por kjo është vërtet e çuditshme. E shikon atë degën e pemës? Më duket se mund të gjitem lehtësisht atje. E pa mundur. Wow, Carmi, ku je ti? Jam këtu. Ti, i e mrekullueshme. E di, Carmi, ti dukesh si një vampir. Një vampir? Ata shpejt gjetën më shumë informacion për këtë specie në një nga librat e lashtë të Kebit. A i përmente se vampire zotronin forstet mershme, shpejtësi të pakrasueshme dhe aftësi për të komunikuar me lakurisht e natës dhe për të magjepsur të tjere. Kur janë mjaftueshëm të fort, mund të zhndrohen dhe në lakurisht nate. Shumë e zhurmshme, është koha për të shkuar në shtrat. Ky është sekreti ynë. Megjithatë, gjërat nuk ishin aq të drejtë për drejta sa dukeshin. Disa ditë më vonë, kur Kebi u rrëzua aksidentalisht. Aroma e gjakut të freskët mbushi vrimat e undës së Carmit, duke lënë atë në një gjendje zbrastie. Ka Carmi? Kur gjërat të kthyen në normalitet, Carmi e zuri paniku dhe iku, nga frika se mund dëmtonte padashi ata që rrethonin. E gjithë kjo vëzhgua përmes syve të Alanit, kërcënimi që fshije aty pranë. Që nga jo ditë, Carmi bëri gjithçka që mundi për të shmangur takimin me njerëz. Carmi? Qëndro larg meje, Kebi, mund të të lëndoj. Me lërtyj, ne jemi miq. Nuk do të më bëje kur keq. Fjalët e sinqerta inkurajuese të Kebit e ndihmuan Carmin të kapërcej frikën e saj. Të dy dolën në pyll për të eksploruar aftësitë e reja të Carmit. Ndërsa frika e saj u largua, ata zbuluan se aftësitë e Carmit mund të ofronin përvoja të mrekullueshme të ngjashme me ato që gjenden në prallla. Asnjëherë më parë nuk ishin kënaqur në një masë të tillë. Në rrugën e kthimit, Carmi ngacmoi Kebin me lojra. Bëj shaka, Kebi. Por dikush nuk e pa në këtë mënyrë. Pronarja saj fike ishte Alani. Alan, çfarë po ndodh? Qëndro larg nga i vampir. Gajdi ti. Se, sigurisht. Vi nga një preardi krenare dhe fisnike gjaktarësh vampirësh. Kjo është. Dhe sot, ti do t'i jesh preja e parë që të vazhdoj traditën e familjes sime. Alan, këtu duhet ketë ndo një keq kuptim. Nuk ka asë një keq kuptim. Shiko këtë. Trupi Carmit u përgjigj më një herë, duke ndihmuar atë të shmangte sulmet e sakta të Alanit. Ndërsa ajo zotëronte fuqitë e një vampiri, luftoi për t'i përdorur ato në mënyrë efektive dhe nuk ishte e lehtë për t'u shpëtuar. Kjo nuk duket mirë. Carmi po humbet. Përveç luftimeve të drejtë për drejta, Alani ngriti me shpejtësi kurthe për të nënshtruar Carmin. Carmi, ki kujdes. Si që ishte parashikuar, Carmi u dobësua. Carmi, vrapo! Për Alanin, papritur, ajo që vetëm pak qaste më parë ishte prej e ti, tani u kthye në shpëtimtare.
Pasi Karmi shpëtoi Alanin, ajo nuk humbi më kohë. Por vështirësit nuk u zhduken aq lehtë. Shpata u fut në tokë. Një veprim i vendosur nga pronari i saj. Faleminderit, por pse e bëre këtë? Ndoshta nuk je aq e keqe sa mendova. Gjithsesi, mos festo akoma. Unë do të mbaj në vëzhgim, kudo. Nëse tregon ndonjë shenjë pazakont, unë... Oh, hajde, kjo nuk do të ndodhë. E garantoj. Pra, me pak fjalë, pse u bëre vampir, Karmi? Çuditërisht, në trupin e saj nuk ishte asnjë gjurmë kafshimi, që tregon dhe se Karmi nuk ishte kafshuar. Teksa mendoni për të situatë tuese, u shfaq një figure gjatë dhe errët. Veshje cilësi së mirë? Ti paret e igrasi në libra. Ai është një vampir. Përshëndetje vajza ime Karmi. Njëherë një kohë, ishte një gjuetare gjarprinj shumë e talentuar e quajtur Gjun. Ajo kur nuk ishte pasur frikë nga ndonjë gjarpër, madje edhe nga ata më të egër. Gjun ishte një vajzë e sjellshme, edhe pse ishte e varfër, ajo ishte gjithmonë e gatshme për të ndarë dhe ndihmuar ata që ishin më në vështirësi se ajo. Sikur të mësoja një profesion të caktuar, që të ndihmoja më shumë njerëz. Një ditë, rrugës për në punë, ajo takoi një grua të moshuar që po kërcënohej nga një gjarpër. Ajo ishte shumë e friksuar. Gjun doli me guxim përpara, e kontrolloi me butësi gjarprin dhe e përzuri, duke shpëtuar gruan e moshuar. Nuk e prisja të ishe kaq e zonja në kapjen e gjarprinjve. Më shpëtove jetën. Faleminderit shumë. Jeni shumë e lavdërueshme. Thjesht një truk që kam mësuar për të mbrojtur veten kur jam në rrugë. Unë jam një mjek e mirë në këtë fushë. Duke parë se je kaq e talentuar, e mirë dhe punëtore, dhe këto më shkojnë shumë. Dëshiron të më ndjekësh për të qenë studentja ime dhe të punosh për mua? Unë do të mësoj të jesh një mjek e mirë. Një mjeke? A nuk është kjo puna ime ëndrave? Nëse bëhem mjeke, do të ndihmoj shumë njerëz. Është kaq e mrekullueshme mjeshtre. Dakord. Që atëre, Gjun shkoi të jetonte me gruan e moshuar në një shtëpi të vogël në buzë të pyllit. Ajo çdo ditë pastronte shtëpinë, gatuante dhe ndihmonte shumë mirë doktoren. Plaka nuk kishte pse të shqetësohej për asgjë. Ajo thjesht duhet të fokusohej në punën dhe studimin e mjekësisë. Gjun, kam qenë shumë e kënaqur me ty së fundmi. Në të ardhmen e afërt, kam në plan të përcjell profesionin. Por duat të sfidoj edhe një herë. Po, mjeshtre, të lutem vazhdo të më thuash. Ka një ilaç të çmuar që mund të shëroj të gjitha sëmundjet në këtë botë. Unë gjithmonë dua ta krijoj për të bërë Esculapiane. Por mua më mungon një përbërës i rëndësishëm. Ai është një gjarpër magjik që jeton në pyllin e thellë, i cili është shumë i rrezikshëm. Dhe unë jam shumë e moshuar për ta marrë atë. Mos u shqetëso, mjeshtre, do të të ndihmoj patjetër ta kesh. Po ku është ai gjarpër? Si ta kap atë? Është një përrua i thellë në pyll. Rruga për në të është shumë e gjatë dhe e rrezikshme. Prit deri natën e hënës së plotë, kur gjarpri të shfaqet në përrua. Ky është shansi tënd i vetëm për ta kapur atë. Duke ndjekur udhëzimet e zotërisë së saj, Gjun kishte një rrugë të gjatë për të bërë, para se të arrinte në prua natën e hënës së plotë. Skena përballë trojit në pyll ishte shumë e bukur. Atë natë, hëna e plotë ishte në qiell. Pikërisht për këtë rrymë më tha mjeshtrja. Sonte do të jetë koha kur do të shfaqet gjarpri magjik. Ajo u fshej pas një peme, duke pritur me durim deri në mesnatë. Më në fund, koha mbriti. Gjun u befasua, kur pas e kafshët aty pranë, ishin mbledhur të gjitha në breg, duke parë me padurim për ojë në pritje. Ndodhi një gjë e çuditshme.
Uji doli në sipërfaqe dhe doli një gjarpër magjik shumë i bukur. Ai rëshiti në mënyrë madhështore mbi një shkëmb në brek. Dhe të gjitha kafshët përreth kishin frikë nga gjarpri, rreshtuara për të pritur me shumë respekt. Ky është gjarpri magjik. Erdhi koha ime. Xhun me guxim e çoi pishtarin përpara. E përdori pishtarin për të trembur kafshët e egra, duke i bërë ato të iknin në panik dhe më pas u përball me gjarprin. Ja ku je gjarpër, më ndisht me bindje, nuk do të shpëtosh. Gjarpri sulmoi Xhun fillimisht, por ajo shpejtoi të shmangej kafshimit. Duke shpëzuar këtë mundësi, Xhun e kapi me mjeshtri gjarprin nga qafa, por gjarpri magjik i rëshqit shumë u përkoq të shpëtonte nga kapja e saj. Duke parë gjaun e rrezikshëm, gjarpri magjik u zhndrua në një formë të madhe dhe të egër për të kërcënuar Xhun. Por ajo nuk ishte frikë dhe nxori një litar të përgatitur paraprakisht. Xhun u hodh mbi kurizin e gjarprit dhe ja lidhi litarin në qafë. Gjarpri në zuri paniku dhe u përpoq të luftonte. Shumë shpejt, gjarpri raskapitur u rëzua. Ai u kthye në formën e tij të mëparshme. Xhun e mori me gëzim dhe e çoi në shtëpitë e mjeshtrja e saj. Duke parë që Xhun e kishte marrë me sukses gjarpri magjik, Flaka me shumë kënaqësi e lavdëroi. Ti bërë një pun të shkëllqyër, Xhun. Me këtë gjarpër magjik, do të bëhem skulipiani parë dhe i vetëm. Dhe do të jesh e vetëmja dishepule e skulipianit. Atëherë të gjithë do të duhet të na admirojnë. Mjeshtre, çfarë do të bëjmë me gjarprin? Dhe lutem, më ndihmo edhe kënjë herë. Fute këtë gjarpër magjik në tenxhere me ilaçet dhe gatuajni për 3 ditë dhe 3 netë. Mos ja hiq syt. Por duhet të mbash mend, gjatë gatimit mos shijo as pak. Përndryshe do të vdesësh me një herë. Mos haro, absolutisht mos shijo. Pas udhëzimeve shumë herë të mësueses, Xhun u bind. Ajo filloi të gatuaj me kujdes të nxjerrin me ilaç, duke mos guxuar të pushoj fare. Por ditën e fundit, ajo ishte aq e lodhur sa e zuri gjumi. Kur të nxjerrja me ilaçin po blonte, lëngu ilaçit u derdh dhe të nxjerrja ra në tokë dhe u nda në shumë copa. Xhun u trem kur u zgjua. O zoti im, më zuri gjumi, e prisha punën e mjeshtres. Ajo do të jetë shumë e zhgënjur për shkakun tim. Xhun mblodhi copat e thyera të nxjerrës. Ndërsa ishte me nxitim, aksidentalisht gishti i saj u lëndua dhe i rodhi gjak. Ajo futi dorën në gojë, duke shijuar pa dashje pak lëng nga ilaçi që kishte në dorë. Oh jo, kam shijuar një ilaç gjarprinjsh. Çfarë duhet të bëj? Më duhet të pyes zonjën time. Por sa po arriti te dera e dhomës së zonjës së saj, Xhun kuptoi se kishte mundësi të shihte nëpërmjet dhomës dhe të dëgjonte dhe tingujt e dobët. Ilaçi im i gjarprinjve është gati të përfundojë, kështu që vajza ime Xhun nuk ka më vlerë për mua. Budallaqe, ende nuk e di që jam shtrigë. Si duhet ta eliminoj? Duke dëgjuar këtë, Xhun u trondit. E pabesueshme, më rezulton se mësuese që admiroj dhe respektoj aq shumë është një shtrigë e keqe. E shoh talentin e saj për kapjen e gjarprinjve. Dhe ajo është një person i mirë dhe punëtore. Kështu që ajo është atë të jetë studentja ime, në mënyrë që ajo të shërbente dhe të sillte të gjarë prin të kun. Me gjitha të, ajo mendon se jam e mirë me të, sa që sharake. Vetëm ai që ka kapur atë gjarpër mund të gatuaj ilaçin. Ndaj e kam paralajmëruar me kujdes që të mos e shijoje, se përndryshe do të vdes. Në fakt, personi që merr ilaçin do të jetë në gjendje të shohë dhe të dëgjojë edhe zhurmat më të vogla. Nesër, kur të sjell ilaçin, do ta vras. Megjithatë, për një kohë të gjatë mendova se ajo sillej mirë me mua, gjithashtu shërbeva dhe punova me gjithë zemër për të. Doli që unë isha vetëm një peng në duart e saj. Duke parë fytyrën e vërtetë të shtrigës, atëherë Xhun filloi të merrte masa paraprake dhe të gjente një mënyrë për t'u marrë me të. Të nesërmen, Xhun bëri sikur nuk dinte gjë. E lumtur mori ilaçin për t'ia ofruar plakës. Mjeshtre, ky është ilaçi magjik i gjarpërinjve. Unë dëgjova fjalët e tua. Nuk ja hoqa syt.
dhe nuk u zova ta shijoja fare, sepse nuk dua ta humb jetën. Po ne mirë, jam shumë e kënaqur. June, ti ke punua shumë. Haje këtë supë të shëndetshme që sapo kam bërë për ty. Duke marrë masa para prake, June u përpoq me shkatëtësi të refuzonte. Mjeshtre, një ushqim kaq të shishëm, nuk do të guxoja ta haja vetëm. Të ftoj ta hash me mua. Nëse mjeshtra nuk ha, as unë nuk do të ha. Ti? Mirë, nëse po, të lutem prit që të shkoj në kuzhinë, të marr një tas supë dhe pastaj të ham së bashku. Kur të kthehem, supa ime patjetër do të helmohet. Çfarë duhet të bëj për ta zgjidhur këtë? Gjun doli shpejt me një kundërmas. Ajo kapi një mizë dhe e futi në ilaçin magjik të gjarprit, më pas vendosi përsëri kapakun. Kur Striga u kthye me dy tasa supe, ajo i dha Gjunit një tas helmues dhe e nxiti. Hajde, Gjun, le të ham një tas të nxehtë me këtë supë. Duke ushtirur sikur ngriti tasin me supë për të ngrënë, Gjun tregoi me abi ilaçin e gjarprit. Mjeshtre, shiko, duke se ka diçka në ilaçin e gjarprit. Kur e pa që ishte një mizë, Striga e la shpejt e enën me supë. Hapi ilaçin e shmuar dhe dëboj mizën. Duke përfituar nga kjo kohë, Gjun ndëroi fshehuraz i dy tasat e supës, pa e ditur Striga. Është thjesht një mizë e neveritshme. Jepi Gjun, le të shijojmë supën. Pas kësaj, ato e ëngre me gëzim tasin me supë së bashku. Gjun ëngri pa kujdes e para. Striga pa dyshime ëngri të gjithën më pas. Sa po mbaroi së ngrëni, Striga ra në tavolinë, ajo kishte shumë dhimbje. Çfarë? Çfarë ndodhi me mua? Se jam helmuar? Unë rastësisht shijova ilaçin e çmuar të gjarprit, dëgjova planin tënd dhe mësova gjithçka. Kështu që unë ndërova enën e supës, ndërkohë që ti po i kushtoje vëmendje ti re në grackën tënde. Ti! Ti! Unë të konsideroja si mësuesen time më të respektuar, duke të shërbyer dhe duke të dëgjuar me gjithë zemër, por rezultoi që ti më shihje vetëm si një mjet për të përfituar. Madje ke një plan të më helmosh për të mbuluar ambicien tënde egoiste. Ky është fundi që ti meriton. Striga ishte shumë e zemëruar, por nuk mund të bënte asgjë. Elmi qarkulloi shpejt dhe ajo rëzua. E denj për Strigën e keqe. Pasi përdori trugun për të mposhtur Strigën, Gjuni mësoj vetes mjekësin duke lezuar librat e saj. Duke ditur të gjitha mjetet juridike në bot, Gjunu bëshpejt një eskulapian. Ajo nisi të udhëton të kudo për të ndihmuar të sëmurët dhe ishte e respektuar nga të gjithë. Shiko, është një mrekulli. A preku diçka ajo vajzë që do të zhndrohe në arë? Zotëron të një superfuqi të tillë që të gjithë donin ta zotëronin, po përse fytyra e saj duke kaq e trishtuar, cilat ishin arsyet pasaj, e ta zbulojmë në tregimin e sotëm me prallat e Uoas. Njëherë një kohë, jetonin një vëlla e një motë të quajtur Seth dhe Alida. Prindrit e tyre ndëruan një terret, duke u lënë një shtëpi të vogël dhe një kopësht para shtëpisë. Fatkeqësisht, toka në kopësht ishte shumë e thatë për të rritur ndonjë bim në të. Seth, çfarë duhet të bëjmë tani? Nëse vazhdojmë kështu, do të vdesim nga uria. Pavarësisht se sa shumë kujdesi kushtojmë këtij kopshti, nuk duket mirë. Alida, mos e mendo shumë, vetëm bëj më të mirën, patjetër do të dalim. Pastaj ata nuk u dorëzuan, ata shpenzuan të gjitha paratë që kishin, madje i morën hua pronares mizore Marta për të rinovuar tokën e lënë nga prindrit. Zonj, po kalojmë kohë të vështirë tani, mund të na japësh hua para për të bërë biznes? Sigurisht, unë ju mirpres gjithmonë. Megjithatë, gjërat nuk u përmirësuan. Gradualisht, vllai dhe motra nuk kishin të ardhura, por ishin në borxhe të mëdha. Çdo ditë, mblesit e borxheve të Martës vinin për të kërkuar para atyre, hyenin shumë gjëra në shtëpinë e tyre. Nuk ishte rrugë tjetër veçse vllai dhe motra të shtrëngonin ripat. Ata gjetën ushqim në pyll për të mbijetuar. Një ditë, ndërsa Alida po shkonte në pyll për të gjetur ushqim, ajo zbuloi një frut të kuqe aromatik që rritej në tokë të thatë dhe aty vinte rregullisht një ari i murmë për të ngrënë. Si mund të rritet ajo lloj peme në një tokë kaq të thatë? Duke parë fytyrën e ariut, duket shumë komod për ta ngrënë atë frut. Ose
Edhe Alida ishte kurioze dhe shijoi frutin, duke zbuluar se fruti ishte jashtëzakonisht i ëmbël. Ajo mori disa degë dhe i çoi në shtëpi për ta mbjellë. Duke menduar për ta bërë, Alida e solli menjëherë këtë lloj fruti për ta mbjellë në kopshtin e saj. Papritur pema u rit shpejt dhe kishte fruta të mëdha. Alida, tani kemi shpresë. Kjo është e drejtë. Ne nuk do të duhet të fshihemi më. Megjithatë, pjeskuje madhe u ashtu shpresën, duke shkatëruar pothuajse të gjitha frutat e pemës pas tornados. Seth dhe Alida kanë njëri tjetrin pikëlluar, duke mbledhur disa fruta të ngrënshme për të shitur me shpresën se mund fitonin para. Ndërsa çonte fruta dhe mbetura në treg, në mes të rrugës, Alida dëgjoi britmën e etur të një zogu të vogël. Të lutem, më ndihmo! Unë jam shumë i etur. Me natyrën e saj dashamirëse, Alida i shkoi më njëherë në ndihmë zogut. Zog i vogël, a ke etje? Haje këtë frut, do të ndihesh më mirë. Pasi u ndihmua, zogu erdhi në vedije, falenderoi Alidën që e ndihmoi në një situatë kaq të vështirë. Faleminderit shumë, më shpëtove jetën. Po çfarë po bën këtu në mesditë? Asje, zog i vogël, prania ime këtu është një histori e gjatë. Alida filloi të tregonte zogut për hallin e familjes së saj. Zogu e dëgjoi, duke u ndier keq për fatin e saj. Është shumë e thimshme bamirësia ime. Mos u shqetëso, unë mund të të ndihmoj të dalësh nga kjo gjendje. Vërtet? Apo dallesh me mua? Ky është vajri magjik. Do të ta japë brënda një viti. Vendose në pemën dhe do të shosh diçka të veçantë. Por mbaje mend, në këtë ditë të vitit arshën do vit të ta marrë atë. E kuptova, faleminderit, faleminderit shumë. Alida u kthye në shtëpi, e kënaqur që t'i tregonte të gjithë historinë Sethit. Vllai dhe motra vendosën të varrosnin bashkë xhevairin në pemë. Të nesërme në mëngjes, pema e tyre ishte mbushur me fruta të arta. Vllai dhe motra i shitën dhe fituan shumë para. Edhe pasi studia zgjati në shumë vende për një kohë të gjatë, duke bërë që shumë njerëz të falimentonin, falgurit të çmuar, vllai dhe motra ishin ende në gjendje të bënin tregti pa probleme. Gradualisht, ata u bën më të pasur se pronarja Marta dhe u bën më të pasurit në atë zonë. Kudo që shkonte karroca e vllait dhe motrës, të gjithë përkuleshin me admirim dhe broritje. Veç kësaj, fakti që dhe pronarja Marta duhet të përkulej për të marrë kua para prej tyre, Alida ndiej jashtëzakonisht krenare. Vëlla, e sheh? Edhe Marta guxon të mos përballet më. Do t'i jap patjetër një mësim. Eja, motra ime, gjithsesi edhe ajo na ka ndihmuar në momente të vështira. Sigurisht, Alida ishte ende vendosur ta poshtronte Martën. Gjitha jarë është i yti, por varet nga aftësia jote. Alida u kënaq shumë. Ky është fakti i jetës. Për sa kohë ke para, të gjithë do të respektojnë. Alida u bë shpejt debitore shumë njerëzve. Nëse ata nuk do të paguanin borxhin e tyre, ata do të vuanin zemërimin e Martës. Në rastin më të keq, ata do të humnin të gjitha pasuritë e tyre. Pavarësisht grindjes me Martën, me fjalët e ëmbla lekatare të pronares, bashkë me dhuratat, Alida ndryshoi. Madje ajo bashkëpunonte me zonjën Marta në biznes, dëgjonte fjalët e saj të ëmbla, joshse për të dëmtuar njerëzit, duke u orientuar gjithnjë më shumë. Ashtu është, e dashur zonja Alida, atyre njerëzve ne duhet u marrim shtëpinë, ti të bojmë ose do të jenë kundër nesh. Mirë, do të veproj ashtu siç thua. Duke parë Alidën të humbur, Seth nuk mundi të bënte asgjë. Vëlla, kur ke ardhur? Alida, pse po e bën këtë me të afërmit tan? Edhe ti ke kaluar vështirësi, por tani po i shtym pamëshirë në atë rrugë. Çfarë do të thuash? Në të kaluarën ne bëjmë jetë të mjerueshme, askush nuk kujdese për ne, vetëm se tani kemi para, prandaj të gjithë na respektojnë. Duhet të tregojmë autoritetin ton, e kupton? Unë nuk e kuptoj. Dhe ndoshta nuk kam nevojë ta kuptoj, por nuk është e drejtë që ti ta bësh këtë. Jam unë gabim? Ata që u bëm sot është fajim? Nëse nuk je i kënaqur, mund të kthehesh në jetën e mëparshme, por unë kur nuk do të kthehem. Të nesërmen, duke parë Sethin të largohej, Alida nuk u troq, u kthye ftoft dhe u largua.
Koha fluturoi dhe po vinte edhe takimi një viti me zogun. Alida ul vetëm duke menduar, me të vërtet nuk donte ta kthente Xhevahirin. Koha fluturon kaq shpejt. E mora sot fal atij Xhevahiri. Nëse e kthej, a do të jetë gjithçka si më parë? Jo, nuk mund ta kthej. Ajo kërkoi të ruante me kujdes Xhevahirin nën pemë, që të mos lejonte që zogu ta merrte atë. Duhet të jesh jashtëzakonisht i kujdesshëm që të ruash këtu me përqendrim të lartë. Mos lejo askënd dhe asgjë t'i afrohet asaj peme. Po, zonj. Në ditën e caktuar, zogu fluturoi te ajo pema për të marrë Xhevahirin. Pasi u përzu nga ushtarët, zogu i zemëruar u largua. Por pas pak, zogu thiri kopen për të ngatëruar gjithçka në mënyrë që ushtarët mos ta kapnin. Alida e dinte se nuk mund t'i ndalte zogjt, por papritur i erdhi një ide. Çfarë të bëj tani? Këta zogjt janë shpërndar. Kam një ide. Në kaos, ajo gërmoi Xhevahirin poshtë pemës dhe gëlltiti në bark. Kështu që zogu nuk mund ta merrte. Teksa gëlltiti Xhevahirin, trupi i saj mori një ngjyrë të artë për abin dhe gëzimin e Alidës. Çdo gjë që ajo prekte me dorën e saj, u kthye në art. Duke parë gjithçka, zogu zemërua shumë. Kujtoje këtë ditë, ty do të duhet të paguash çmimin, bastarde e pangopur. Paguaj çmimin? Mund të kthej gjithçka në art. Cili është çmimi që duhet të paguaj? Megjithatë, siç tha zogu, ai gëzim nuk zgjati shumë. Ajo që Alida duhet kalonte më pas, do ta bënte të paharrueshme. Ushqimi që ajo preku u zhndrua gjithë natën, gjë që e bënte të vështirë për të ngrënë dhe pirë. Madje ndryshe nga sa priste, pavarësisht se kishte shumë marr, argjend dhe bijuteri, njerëzit gradualisht u larguan prej saj. Kjo është Alida, apo jo? Kam dëgjuar se ajo e ka kthyer gjithçka në ar. Ashtu është, mos ju afro asaj, do të kthesh në ar. Më keq akoma, në ditën e krishtlindjes, Alida u sëmur dhe kishte nevojë për dikë që të kujdesej për të, por askush nuk ishte aty pranë. Të gjithë, ju lutem më ndihmoni, unë nuk duroj dot më. Dhe të ndihmoj ty? Në ëndrën tënde, askush nuk donte të ishte pranë teje. Thjesht shtriu dhe prit të vdesësh. Na vjen keq mjeshtre, edhe unë nuk munde. Unë kam edhe familjen time duke më pritur në shtëpi. Martha, ti? Edhe çfarë? Tani je thjesht një person që po vdes, i pa kualifikuar për të folur me mua. Shkojmë. E uritur, e trishtuar dhe vetme në një dhomë të madhe, Alida pa kartolinën e vjetër të krishtlindjes dhe kujtoi vitet e mëparshme. Pavarësisht vështirësive, ajo dhe Seth ishin ende të lumtur së bashku. Ajo donte të takonte vllajën e saj, donte të ishte dorë nga pasuria. Dhe këtë vetëm për ta shkëmbyer me personin që e donte më shumë. Me këtë mendim, Alida u ngrit nga shtrati dhe shkoi të gjente Sethin. Pas shumë mundimesh, ajo arriti edhe në shtëpinë e saj të vjetër. Alida i gjeti vllajën e saj në atë shtëpi të vogël të shkret, por të gjithë në atë shtëpi ishin të lumtur, duke u mbledhur së bashku për të festuar krishtlindjen. Doli që, me gjithë varfërinë e tij, me natyrën e tij të mirë, Sethi ishte gjithmonë i dashur nga të gjithë. Ndryshe nga unë, sado flori të kem. Askush nuk dëshiron të qëndroj pranë meje. Ajo hyri me nxitim në shtëpi. Fshatarët e panë dhe e përzun për shkak të veprimeve të ligat të mëparshme. Alida, ishe ti që na vodhe tokat, si guxon të kthehesh këtu? E drejt, largohu nga këtu tani që të ruajmë qetësin ton. Alida u pendua shumë, nuk dinte çfarë të bënte tjetër. Ajo duhet të binte në gjunjë për të kërkuar falje të gjithëve. Ju lutem, pranojeni faljen time për të gjithë, për gjithçka. Unë premtoj se do t'u shlyej të gjithëve dhe tani e tutje. Nuk guxoj ta bëj më. Seth, më vjen shumë keq. Seth e dinte që motra e tij ishte penduar. Ai u gjunjëzua me të dhe i u lut të gjithëve që ta falnin. Të lutem, simpatizo për të. Motra ime është ende re. Premtoj ta ndihmoj të ndryshoj. E drejt, me mbështetjen e Sethit, besoj se Alida mund të ndryshoj. Ashtu është. Seth ishte shumë i lumtur që motra e tij kuptoi gabimet e saj dhe ishte gati të ndryshonte. Jo, Seth, mos hajde këtu, do të kthehesh flori. Për mua, asgjë nuk është më e rëndësishme sa të shoqëritesh dhe të kuptosh vetë gabimet e tua. Sa hapi mbyll syt, Seth u kthye në flori për abinet e gjithëve, me një buzëqeshje të kënaqur ende në fytyrën e tij. Alida qau, i thiri zogut dhe i kërkoi falje. Zog i vogël, të lutem, kthehu, gaboba.
Unë do të marrë të gjitha përgjegjësit. Të lutem, ruaj e vëllain tim. Zoku fluturoi më njëherë nga dera dhe para binë të gjithëve u shndrua në një zan. Alida, ky është një mësim për ty. Mos u bëj kurrë pangopur për gjërat e të tjerëve. Dhe gjëja më e rëndësishme është gjithmonë personaliteti yt, jo gjërat jashtë trupit tënd. Po, unë do të bindem. Të lutem, ruaj e vëllain tim. Mirë, edhe ti je penduar. Unë do të të ndihmoj edhe një herë. Zana të ndidorën, u shfaq drita magjike. Seth u kthye me njëherë njeri dhe Xhevairi nga Alida u kthye nga dalë te Zana. Seth i dhe Alida pan njëri tjetrin të lumtur. Oh, Seth, ti je gjallë, ti je në regull. Jam këtu, gjithçka është në regull, Alida. Qatere, Alida dhe Seth u kujdesen për kopshtin e tyre dhe ndihmuan fshatarët e tjerë të mbillnin pemë. Edhe pse Pema nuk ishte gurë të çmuar, në kujdesin e të dyve çdo ditë, ajo ipte sërish fruta të bukura të verdha. Pas kësaj, ajo u quajt Pema e portokallit të verdh.